Rikthimi i tryezës së Komisionit të Posaçëm për reformën zgjedhore përveç rëmujës dhe shernajës nuk prodhoi asgjë tjetër. Të parët që erdhën në sallën ku majoranca dhe opozita pritej të çelnin diskutimet për zgjedhoren ishin deputetët demokratë mbështetës të Gazmend Bardhit dhe Sali Berishës. Me zhurmuese me vete, ata u zun karrike dhe u përplasën verbalisht me socialistët që erdhën të fundit. Nga këto pamje të regjistruara nga deputetët demokratë brenda në sallë, pasi mediat nuk lejoheshin panisur seanca, u mësua se Enkeleida Libeja, bashkëkryetari demokrat, nuk erdhi, madje asnjë përfaqësues tjetër i Partisë Demokratike me kryetar Lulzim Bashën. Në kushtet kur diskutimet për zgjedhorin ishin të pamundura të zhvilloheshin, Damian Gjiknuri, bashkëkryetari socialist, u largua. Fatkesisht këtu edhe atë që pretendojnë zotin Bilbi Bashi nuk e kishin sjell. Edhe Ali Ben siç duket nuk e kanë lejuar të vi për shkak të akteve vandale. Unë nuk e di se opozita duhet jetë e para interesuar për të bërë reformë zgjedhore në mënyrë transparente dhe gjithëpërfshirëse siç është ky komision. Akuzave të majorancës se opozita po bllokon komisionin për reformën elektorale ju përgjigj Gazmend Bardhi. Opozita dëshiron të marë pjesë, por nuk po lejohet. Ne i kemi gati propozimet tona për reformën zgjedhore, që këto të diskutohen, do duhet më spari t'i kthehet legitimiteti komisionit reformës zgjedhore. Unë nuk mund përfaqësohem në komision nga kolegë që nuk e kam besimin tim dhe të pjesës dërmuese të deputetëve të opozitës. Pas provës së parë të dështuar për të nisur diskutimet për ndryshime në kodin zgjedhor, dy bashkëkryetarët Damian Gjiknuri dhe Enkeleida Libejaj do të duhet të zhvillojnë një tjetër takim për të vendosur për të ardhmen e zgjedhores. Patjetër që reforma do të ecë përpara dhe në fund, nëse opozita nuk do të bëhet pjesë, do gjenë në një mënyrë që reforma të shtyhet përpara. Endërsa demokratët dhe socialistët debatonin për zëvendësimin e Enkeleida Libejaj me Oerd Bylykbashin, kryetari i grupit parlamentar të PS-s takohej me përfaqësuesit e OSBE-s. Në reagimin e tij, ai bën fajtor për bllokimin e zgjedhores të dy grupimet e PD-s, ata që erdhën dhe e pamundësuan mbledhjen dhe ata që nuk u paraqitën fare. Pyetja me këtë flasësh mori përgjigje më qartë se kur sot, me ata të revolucionit të karigeve që përsërisin skenat e dhunës, sa tek selia e tyre e sa në kuvend nga njëra anë, apo me ata që edhe kur thërasin vetë komisionin e reformës zgjedhore nuk paraqiten në mbledhje. Të dyja palët e partisë së bërë copë çik, përveç se zhyten më keq në krizën ku kanë rënë prej vulës së humbur dhe sikletit me drejtësinë e re, nuk e pengojnë dot as reformën zgjedhore dhe as jetën parlamentare. Në pritje të përcaktimit të fatit të zgjedhores nga kryeministri Edi Rama është paralajmëruar se reforma elektorale bëhet edhe pa komisionin bipartizan, por për 84 votat në parlament do t'i duhen kartona jeshil nga opozita.